Ne bëj një javë që ai timi na mbyty aty neve që na tërboj timi, që s'na lënë fare me fletë as gjumë as i gjumë. Kalamajt nuk hajnë bukë dot që na mbyty timi, ka një javë. Si bëhet halli nuk e di. Po, e na nku këtu ka ardhë zjarë fikse, ka fik prap u ka nes, prap u ka fik, prap u ka nes, ka nërë dja 2-3 ditë rjeshtë. Një në nku, po, s'ka në që me bukë veshme të mërën me punë tira, se s'ka në vendë kush veshme këtë. Të pletët janë të shka kohë këto. Vine e hëllin kohë, po akohë natën e para dite, e mas dite e shihun. A shka kontrol, a si sen shka. Dhe përsa i përket pjesës njerëzve që vuajnë, tërsisht kemi pleq, rrëthe rotull dhe shkaktojnë shumë probleme në mushni dhe çdo kënd tjetër. Mund tjetë me pikë. Pikë e vjetë e legal, nuk e di asë që është nuk është zonë në shërbimin e bastejnit. Si ne kemë batë në ujtën në kore rekord me të ba eliminimin e shuën e zjarët dhe mëllin e sërë faqë. Është zonë shumë periferike që nuk ka banesa atë afer, mësa ta me informacem. Nuk kena pikë mëllinit aty, ne bëjmë vërëm e vadinë me metrëve urbanë në pikët e miratume në gjithë qytetën, në gjithë njësit, që nga fejë dhe në vëgjëpojë. Ajo nuk është pikë rëmëmimit e bashkisë, asë nuk ka me pikën rëmëmimit e kena vetëm pikën e depozitimit e kena vetëm dëmësion bëshatë, se s'ka është kena kontata të regullëta. Me sa di unë, do me thënë zjarëvënja të këti niveli, apo të tymit që ka dalë nga zjarëvënja, nuk kam hasur asë njëherë. Zjarëvënje ka patur, sidomos më përpara në zonet e vendepozitimeve ilegale të qytetit të Shkodrës, ku normalisht nuk duhet të hedhen më mbetje, por individ të papërgjegjshëm vazhdojnë dhe hedhin mbetje në këto zona. Mund t'jap si shembull zonën përreth Kirit, domethënë, tek dëshmorët e kombit, është një zonë domethënë ku mbetjet mund të merren nga lumi i Kirit dhe të evakuohen nga aty. Kjo dihet po themi globalisht që ku ka ndotje mjedisore ka ndikim në mjedis, ka ndikim në shëndet. Por nuk mund ta themi për rastin konkret përderisa nuk kemi një studim të mirëfillt.